Qeveria bullgare publikoi një video të filmuar nga kamerat e sigurisë që ka fiksuar autorin e dyshuar të sulmit me bombë ndaj autobusit me turist izraelit në qytetin e Burgasit, ku gjetën vdekjen të paktën 7 persona dhe u plagosën 34 të tjerë. Imazhet ishin regjistruar nga njëra prej kamerave në aeroportin Sarajevo dhe në të shfaqej një person i gjatë që mendohet jetë rreth 35 vjeç, me një çantë shpine dhe një kompjuter në dorë. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu akuzoi Iranin për sulmin dhe shtoi se Izraeli do t'i përgjigjet me forcë terrorit iranian. Sulmi ndaj turistëve besohet jetë kryer nga një kamikaz me dokumenta të falsifikuara amerikane. Por Teherani i ka mohuar me forcë akuzat. Ministria e Jashtme iraniane reagoi duke thënë se deklaratat e pabaza të krerëve të shtetit në regjimin zionist janë tipike dhe kanë një qëllim politik, por ato janë edhe një sinjal dobësie. Një zëdhënës i Ministrisë së Jashtme iraniane u shpreh se Irani është viktima më e madhe e terrorizmit dhe se vetë ky vend dënon akte terroriste kudo në botë. Ndërkaq deri tani askush nuk e ka marrë përsipër përgjegjësinë për atentatin, ndërsa në zonën e aeroportit vazhdojnë kontrollet dhe marrja në pyetje e dëshmitarëve. Izraeli dërgoi avion me mjek dhe zyrtar për të transferuar në atë dhe viktimat e të plagosurit. Skuadrat e mjekëve ligjor nisën identifikimin e trupave. Ministri izraelit i mbrojtjes Ehud Barak tha se bëhej fjalë për një akt të pastër terrorist, të kryer ndoshta nga një libanez i një grupi Hezbollah, që mund ta ketë kryer sulmin në urdhrat e Iranit, pasi sulmi ishte i ngjashëm me disa të tjerë, ku në shënjesër ishin izraelitët në Indi, Tajland, Azerbajxhan, Kenia dhe Qipro. Ministri i Jashtëm bullgar Nikolaj Mladenov tha se shpërthimi u shkaktua nga një bombë e vendosur në një autobus në aeroport dhe se Bullgaria do të bëjë gjithçka për të gjetur autorët.